Ato element që lash. Unë përmënda vitin 2000. Përmënda gjëra që shkojnë përmënd, po që janë manuale. Ju thash, të shkruara me gjakun e personave që kanë vdekur për shkak këtyre ngjarjeve. Duke filluar që me ata që njohim në Borsellino, Falcone etj etj. Unë pata rastin 2 javë më përpara, isha në Itali me grupin e 41 bisit të policisë penitenciare që kanë shoqëruar gjitha që nga Torino e Provenzano dhe sigurisht që ata kishin shumë prej elementëve se si mund të mbrohet një person i cili është në hetim, në gjykim, po ashtu edhe persona të tjerë të cilët ai shkëmbejn, ëh, kanë gjyqtarë, prokuror në lidhje me Rossi me Carabinieri. Flas këtu për Nicola Gratteri, një nga prokurorët që sot është në Napoli, ishte në Catanzaro, i cili vetëm nga një informacion që erdhi nga FBI-a, e lidhur me Amerikën Latine, vjet ku u tha që ka një mendim të grupeve kriminale të Ndragetës që vijnë nga Ekuadori dhe duan të organizojnë një atentat në njëti prokurori. Duan të organizojnë. Pra si ishte akoma përgatitja... I nuk ishte plan. Jo, si ishte një përgatitja ose sigurimi i mjetëve që ne kemi në vepër penale. Ishte thjesht një mendim që ky duhet ekzekutuar. Dhe u difishuan rojet, u zhvendos, u qua në një ambient komplet të izoluar, të blinduar, dhe gjithë shkati, a ju zhvendos nga gjithë bota e ti që kishte, më mirë që më realizon të gjithë nevojët e ti si njëri, që do të them me këta? Ne, sot, gjyqtarët dhe prokurorët, i kemi absolutisht pa asnjë lloj mbrojtje në lidhje me jetën e tyre të përditshme. Tani morë rastin e Gratterit. Pra, më fal. Domethënë, a mund ne më fal, sigurimin e ushqimit. Ti sigurojmë të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët në të njëjtën mënyrë? Domethënë, cila është zgjidhja perfekte? Ajo që shikoj unë dhe që krahasoj me manualet që kemi ne si Shqipëri, si Garda e Republikës, në institucione të tjera legjislatuese, nga ato ndërkombëtare. Ja them me përgjegjësi të plot. Ajo mbrojtje që bëjmë ne sot është formale. Amatore? Është formale. Formale. Do të thotë, vëri një roje, vëri një shofer me një kobura dhe jemi në rregull. Shoferi nuk është roje personale, është shofer me një armë, por nuk është asnjëherë roje bodyguard. Jo, nuk e kryen detyrën. Po nuk vlerësojnë. Nuk e ka mundësinë. Pse bëjmë këtë këtë mbrojtje formale? Nuk e kemi mundësinë me mjete që ministri, më fal, që ministri i brendshëm do të thotë. Apo ku e dim në mbrojtje? Qeni që le, nuk ha. Me e para ministri duhet thënë që ai qenë që le ka dhe dhëmbë. Pra do të bërë një analizë risku. Dhe do të kuptuar, midis këti mendimi dhe realizimit të asaj vepre që mund të kryhet, kush e pengon? Pra çfarë masash kemi marrë ne për të mbrojtë gjyqtarin dhe prokurorit e diqet, që ta di që ka 1, 2, 3, 4, 5 protokolle mbrojtje dhe sigurie për veten, familjen dhe pasurin, që nuk e gjenë asgjë në detyrën që ai kryhen me përgjegjësi të plot dhe i pa trysnuar të gjitha këto. Pra, fillojmë nga banesa, që perimetri ka, prokurorët dhe gjyqtarët ata nuk dinë në cilën pallat jetojnë dhe me cilin jetojnë. Ne s'kemi bërë akoma vërtetimin e personalitetit të cilët kush është banori fshi një që jeton me të. Ku blen ai ushqimet, ku pi ai kafe, ku ha ai, një restorant, ku çon ai fëmijët, në cilën shkollë, me cilin person. Se bëjmë asnjëherë. Po të jetë një dokument i cili vërteton që gjyqtari dhe prokurori jon çojnë fëmijën këtu, kanë këtë ushqim, kanë këtë banesë, bëjnë këtë lloj itinerari etj etj. Unë nuk vim në këtë panel. Absolutisht. Nuk ka fare. Nuk e kemi këtë. Nuk i hyjm këtyre analizave jo, detaj. Absolutisht. Tani duam ta bëjmë tamam, duam t'ia mbrojmë njerëzve këtë jetë. Shëndet, përgjegjësi, familje e të gjitha gjërat e tjera që ata kanë. Pra, ti ofrojmë garanci që ata bëjnë punën tamam, po nuk bëhet kështu. Me një bodyguard më shumë, kjo është gjë komplet formale, asnjëherë realizuar dhe ata rrezikojnë shumë.